Knena jëm djem, veç kësheni, opa! Përshëndetje gamera, jeni këtu prap me Dardin, a petë dhe qysh përshëni sot Dardi ka vendos me bo një vlog katastrofal të bukur qartë, qysh përshëni dhe ju vetë, sashtë të kemi anis me që knena, këj veni është gjora, ka shpia, ka sene shumë mira, edhe kemi me vazhdu që sashtë me bo një vlog shumë qartë, jemi djalin e dojes, se nuk i di edhe kone më me veti, edhe shqivë pas pak. Veç gol 2 është i mundet me të pru këtu, peace out! Kada s'mu pas kanë qukë flakështë? Qëta është i vazhdoj me sistemin kardiovaskularin, pik-piken? Kë është push? Ka veti! Doni! Qukë në shpë thot, doja pej, po full pi kornerit aty, ta po shkot dejtë së toni. Ko është? Nuk e di ko është, që këtu një traktorist. Shkipi është në mbru. Shkojmë këta dole një gjepi bardo, opa, opa, ka njës mu shteru puna. Pis, ka dole se pëm shregullon. Qe ku i kem sona, qore. Oh, nice! Djem, këshore, tu je me djallin e dojës. Peace out, diga! Qore tashti, që veç që qatë po amiset je? Veç që shfar bukurije, Tashti kem që të nëjtë me shku duhem. Besë e ju kalzova dhe ma hiret, qatje. Edhe, ka dole me se përdojna. Edhe që ti posh duhe se tashti. Tashti këtajmë kamirën ka na, edhe bova kia. Digas! Oh, këtë në resmi e kërën për stashe ka preki. Qërë po dojmë e t'ja fuz, fa shprinti për pje, bjem që t'ashti. E me të qo. Hajde doj, një, ej, hajde shprejte, dë. Në përësa në blokume. Në blokume. E të qërë, jem. Që të t'ashe njës mu. Mu shortë krejtë sistemi, sa. Mujet me në dole dhe farë krakalitë si ditit. Hajde. Shiku u metë. Ue, i kja metë. Shë, për ata që nuk kanë kondicion, kjo sen është të mërësisht i kesha. Hajde! U blokuaj. Hajde! Po ullim e pushu pak se se. Na u kajtë nona. Këtë dardomi së nërmaj. Dardi. Kjo Dardi së nërman. O, Dardi. Dardi Gains! Kupu djem nështë të judo këtë palidhje. Se zishtë e kom nështë të judo këtë palidhje. Ive po mi e vishë më bu me konë që të që. Asë në Malidive nuk shkoni. Jemi të e vazhdu tripin. Hiking Dardi. Po kjo dost jem doja. Shumë bëthën e modhe. Edhe... O, asë për mundet me djemrit. Qa djem për marë si dosë. Hajde. Po shonë zesko më qitë. A mo kur t'i kalujmë që të sene. Wow, unë e unë, që më kjo që hardhuta. Duci. Ha! O, kuku për më delë farë gjotë, nëtë ma që nëmë. A, që këmë zeshtë, unë e të më djemërit. Hajde. Djemë challenge është, kush për më rrinë i pori. O, të hadresë i shtetin. Që e djemë për marë sidose. Hajde. A shumë të skonë më qitë. Nisë me dole edhe dijoj. Hajde. Qërë djemë. Që shfa bukurije, ku je? Koko. Ku e sakatura? Jem, ju ka prish turbina, ose ju ka bloku. Po benzini kes. Benzini kes, jem. Nan. Ha? Nan e shumë. U djeg, ju drekt tje. I djeg benzini këtina. Që e sa të tash të ves me pos. E me tjallë shumë dikon pishtit. Vazhdoj me tripin. Nuk ngut në doj, se doja e ka motorin e vukër. Kështu e ka motorin e madhë? Drelza, djemë, ajte këshim drelza. Grajz, ik, që drelza. Kuj e drelza?
Hat po është arritin, hati ha. Unë e këshyri. Ja, pa ti që i pishkin sojnë, a sekundi unë. Unë nga letën. Put, unë të dreqin. Put, se vazhdojme t'i hatë. Leka më bërë. Pa leka. Ua, dhe një. Petë për burë si e mrasht, ashtë në tomel. Vojlë. Erda. Qërë dhe një djem. Drejë dhe djem. Leka. Hajde, jetë me të. Jesë të vishë në të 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 shafar drejës dhe së të më ke pati mojë. Me do miza, me do grajza, me do kakaleta. Gati jemë. O, ju të nashë pas me mojë! Na lanë qëtë. Na lanë. Hajde. Sva da qënë jemë. Qo e ku e qoshi? Hop! Gati, mrej, me nuk e qëve shpintin. Oh! Papa, djem. Kjo është në Breslente. Kjo pamje, se e zesh një thonë. Është pamje, përshkajt e poshtë për më hadresi. Kuku! Pamje e mrekullushme. Përshkajt e që kjo moja, së që, e djem. Vesë këqëni, krejtë mundi me pa Kosovën pishtuit. Fak, shumë tajrë, da? Këqëni. Tu jena nën Kosovu, edhe jena tu dajtë. A bëse të pami nëni? Po, qërë e djem. Ajo është Mali Diven, masa nena. Knena është liqeni Karolicit. Edhe që nga kam e tjetër? Dubaj. Edhe në Dubaj, kje masaj kodrë. Ty e lisat e Diego. Doj më shku edhe në Dubaj. Për Darting Games. Edhe në Dubaj djem kje më shku. Më sarroni. A më veç kur të buon 10.000 suba. Dasht. Hej. Djem nëse keni pa në herë pustin. Qërë bërësia të. Kot. Kje ishte. Kje ishte për shkavit. Darting Games, se ka është tranë. Mo. Ma se pithë e gurtë. Bole nani. Nani është të hatërisi. Kujta është atërisi? Hej. Shtë? Zdi isha më kopi, që aty pak më kopi Pilpithiku. Pilpithiku në mujshit me shkru në komend, shkru në. Thirët Pilpithiku është goditje me të majten, po unë e bona me djatën. Djem, vishë. Para me nuk me konë pa femni me shtikla. Dy kom të dhenë, pa që i komën një. Hajde. Shisa bërë. Shri që tu djemë, vëtë që nej. Këtu del foto, u dashka me nalë e bu foto djemë. Po më vjenë shumë kesh nëse e bëjnë foto të video, ka bëdhej. E vazhdojmë, kjo është bodi apet. Po ka shkon të mikë, po ka shkon të maqetë farqoshi, se përtja ka shu kilometrazhi. Hajde, s'na kam jetë vishë me pak. Edhe pak! Djem? What the fuck? Këshu. Këshu një djem, mi. Këshu një qëka dhe me thonë. Qëka dhe me thonë pamja. Ekstravagante. Kulminante, drastike. Që s'ka kësi pamja dhe këpëllishë. Qërë e knena, oh, ej! Hidhe! Hidhe koja, beden, hidhe! U qartë, arkulezi! Ku djem, a do ma mbaj që të shkoj këtu daku. Por shikoj atë pjezën atje, është pari. Mas u njësë që t'ashti. Qëka në kjo si, që shpin nga si kjerit po bajka. Uku. A bon në shkita shtu. Më kajtë nëmë. Qërë një djem. Ku! Holy shit. Holy crap. Qërë what? Qërë e shiku jo mërë, haj me det. O ka ma me ronën trupi. Që atje nuk udzoj me shku djemë po vjen kesh. Vesh kshënë e po shalojnë. Ku. Po pa, o Tarzan, o nane shpirtin. Qërë e djemë. Ka pëgjuin që atë njës. Qërë e kuj.
Që e djemë ku jam une që si jam Ermenja hish. Ma! Më poshalojnë më doj. Në latë ku më bëjmë më, më doj. Ma, si në ku. Jeci. Tani jo po tu një palidhi, kësueni. Kuku. Oj, ma. Hiking njeri. Hiking dardi, djemë. Seriozisht, po du me pas shumë like-an qitë video. 600 ka dalë, ku po dalë? Ku po dalë, uaf t'jutur? Po të shët guj, daj. Wow, krejtë të polë, saj dhe mundi. Come on, i ketë këtë. Ti përbujem edhe hypjen edhe kapërcimin e kësaj farë logines, qafes, koridorit, bjeshkatorit. Pa dur, shpjece. Qa po? Djem, o ka njëhet që të njës ishmi nga cikirit. Pa. Qure tash t'i shkujmë këta dole, me siguri se kemi me vanu edhe me shku të poshtë, të tën uje më bodhe, më thonë. A mos sot kemi me shku të poshtë. Nëse bohen 600 like, a djemë besoj që kemi marrë tu, edhe një lëkazu pjesë tjera. Ja vlen, djemë jem të bodhe shdrypjen, hoppa. Edhe po tu të emrasisht mësë mundet të nga qëllu far ujku, ose far arushe, se këtu shumim të mundshme këtë sene. Se edhe ndodhin, o zot, më bo me pakon që të qef, faliqeni. Uuu, shi e kjo ej. Damn. Look at this place, diga. Një 2 kila e kjo. O e ndu nga ka me kjo. Pa shalojnë. O e ndu nga ka me kjo. Ka bu? Uuu, ndrema pak. Fak, djem, du t'i gajtë ma. Uuu, ndrema. Uj. Ndrema. What the fuck? Bull. Ta qesë të redi! Wow. Djem, hojnë e dofë që kjo është i zakatume që kjo është. Kjo është njeri molit, lo. Jem duke shkuar të rafshnall të abjerë dëbis, ose e qiricis. Ec ka dole, thashti ec. Kjo tash nuk mune tas me na ec. Ha mune! Ha! Woohoo! Ha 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 ha! Djem, qka jem ka bëjmë nuk divi, seriozisht. O të më pëllqy që këj sen. Hajde, 1, 2, 3, rri, më të vit. Së më në shdoj së nuk o fata. Hajde, tja vazhdojmë që kënjena pak me bodin, ose mundin, ose frondin. Dardi Games. Djem, ose arroni me po shumë subscribe-a. 8 milion. Të të me arritë shumën e 8 milion, da? 8 milion, 10 milion, sa nuk ka problem ishë për mu? Për mu? Që për më deklasu kretë? Së për më dreja së me këshirë dosë në që? 2! Mu isha mu za të jetë ikon për qefë! Hajde, ku më nësia qëta është të? Fuck! Që hajde? Shë një shlëmë të? Kuku! Që gati jem djemë arritë pjesë tona dhe dashura. Eshta mjë ka dzuhë dhe dishka se jem hinë që të qepë ju hinë në dhomë këtyne dy jo. Po të kënë të e bo dhe... Qa të kënë të bo s'divis? Të bo seks? Të kënë të bo seks. Kalon i bukur, ndronë e naj pozitë se qështu palidhje. Pisaot, të thashti nuk dhijas ku jemas, të kjemas. Të dhijas ka përkojas, nuk të qëjt në. Hajtë dhe, ka një amoj. Hajt drejt. Drejt ka drejt, kjo s'ka ka drejt, vishtë shërë. Drejt. Veç dhe në ledin aty, se nuk po mundu më jetës. Shana ka hongë dhe njësi, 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 në halë, në dhe të allah, jarë, opa! E zishtë mundu të dalë në farë gjopë një nëjsena, mundu të më në hongë. Më të hongë gjopë një këtë ujt, është i rëzëk shumë. Conformity that you force on me. Everything I do is one big show. It's about damn time that I take control. Whoa. Hadi şimdi. Oha. Ben
Wow. Dardi, hai e shi bubrecat. Oh, që farë natyre të bukur. Brecat të rrë. Oh, qy. Vë një fokusin një. Oh, më hepen kom, ej. Ej. Vjehu të bubrecat, se këtë në bërë të njësit. Ej. Dardi Games. Farë natyre, ej. Djen, pa ka shuan daj, a vishë sa kam shuan mu, se më pa e kom daj. Djen, që ta është jem durat e posht, që to afer e kem stanin, i shalo i ka përqy për 3 bilion që e kem bo, i vjen hiking dardi, ta është dispe vje dhe jemen, po ishë përtham që është hiking dardi, më sarën i djen, nësë i ka përqy mi bo 600 lajka. Edhe kemë arë të me vazhdu apet me bo dhe vlogin tjetër. Jo, 600 lajka, 600.000 lajka, ven më të bukur së ka. Qa është një që janë? Edhe më staroni me bo subscribe, mi bo 5.000, ashti se 4.000 nashta më kam bo së s'kom këshyr. A mo, tash më staroni mi bo 5.000 subscribe, edhe peace out, like, share, comment, edhe tonk, pam!